Kujdes natë në 16 vjetë, sepse me sa duke tjetër gjithë do ju thuet dhe ju tjetër gjithë do të kuptoni, dhe kujdes dhe i në datën 19, tani, nga data 19, ju jepet mundësia të tish një qafë, pra çdo frikë, blokese, motive, pra kjo është gjë e mirë përse i përket datës 19. Kalojmë te demi, demi të lindurit në dieticën e parë, ata që kanë lindur nga data 21 i 4-ti deri në datën 1 i 5-ti. Muaji nis për ju me një ngarkesë emocionale, emotive, ndiheni të rënë psikologjikisht e të plogësht, kujdes me të papriturat në karrierën tuaj, disa prej jush mund të japin fund një lidhje të gjatë ose martesës së tyre, nuk është çudi. Mos u nxitoni megjithatë, por merrni masa vetëm nëse situata nuk shtyhet më, pra do ju këshilloj të mos nxitoheni. Mund të vuani nga dhimbjet e kokës ose nga pagjumësia gjatë kësaj periudhe të parë. Pjesa e dytë e muajit ju sjell lajme pozitive nga larg, e ju që jeni student, dilimi në provime. Duket se dilimi në provime. Nëse keni ndërmend tani të nisni një shkollë të dytë, trajnim apo kurs, data 13 ju favorizon. Kujdes më shumë, kujdes përsa i përket shumave të mëdha të cilat shpenzoni dhe sidomos nëse ato nuk ju përkasin juve. Pra nëse jeni duke administruar të ardhurat e diku tjetër apo dikush që ju lënë mitbesim me si për një shumë të caktuar lekësh për ta investuar diku, atëherë do të bëni shumë kujdes se si e investoni atë gjatë pjesës së tretë të muajit tani. Gjatë pjesës së tretë të muajit, këtu jeni të lirë të veproni e me përjashtim të datës 29, e përjashtim të datës 29 aty gjërat çik vështirësohen, ndoshta nuk e shikoni gjërat ashtu siç janë, ëndrat nuk përkojnë me realitetin e mund të zgënjeheni përsa i përket të ardhurave. Kështu që ju lutem shumë gjatë kësaj periudhe ose gjatë sidomos kësaj dite mos jepni hua. Sido që të vej puna, ju nuk keni lek në xhep dhe s'keni çfarë ofroni. Këtë mbajini mend. Sidomos ose këtu përfshihet shoqëria ose një person shumë i afërt në ambientin tuaj shoqëror që s'ia prishni dot, mundoni të mos ja realizoni kësaj here ëndrat e dëshirat. Tani, përsa i përket djedicit të dytë, pra ju, demi të lindurit nga data 2 dhe 11.5, normalisht e eklipsi diellor dhe hëna e re, as i bëhet fjalë që ju prekën, e ndjet më shumë efektin e këtyre dy, le të themi, e ndjet ju më shumë këtë lloj efekti, pra të këtyre lëvizjeve, kësaj lëvizje, domethënë, dhe ku e ndjet më shumë, e tham, domethënë, si harruam në një video më përpara. Megjithatë, pjesa e parë e muajit ju tregon se mund të jeni të kujdesshëm, domethënë duhet të jeni të kujdesshëm me fitimet e të ardhurat. Duhet të jeni të kujdesshëm gjithashtu me komunikimin, nuk duhet ta ngrini zërin, duhet të jeni çik të kujdesshëm me ato nervat tuaja, poshtë një frikën, dhe pasigurinë që keni dhe Guxoni të ndërroni, mos veproni, thjesht guxoni të ndërroni, okay, këtë pjesë të parë. Gjatë pjesës së dytë tani, të muajit, data 15 është pozitive për ju, mendja ju punon shpejt, dilni të argëtoheni gjatë kësaj periudhe. Do të thënë gjatë periudhës së dytë mund të dilni dhe të argëtoheni, mund të bëni gjithashtu ndryshime në pamjen tuaj. Data 17, 18, 19, që kemi dhe datën 19 kemi hënë të plot, mbyllni çështje të mbetura, pezull dhe sidomos me persona që ndodhen në shoqërinë tuaj, diçka që ju ka pëlqyer, një fjalë që duhet ta thoshit, do e thoni gjatë kësaj dite, pra dhe do e mbyllni aty, do e vini kapak. Gjatë pjesës së tretë të muajit, data 20 është një pozitive për ju, një marrëveshje me jashtë, një zgjerim biznesit tuaj jashtë, një lajm nga persona që ndodhen jashtë shtetit, ju mbushin me vetbesim. Pra nëse prej kohësh ndëroni që biznesin tuaj ta shtrim dhe jashtë kufive të shtetit ton, atëherë gëzoni kësaj dite, sepse me sa duket ka në momenti që kjo gjithë realizohet. Data 26 dhe 31 janë data pozitive, keni për të përfituar nga bujaria e të tjerëve, dhe të ardhurat e tyre kanë, të ardhurat tuaja, duket se shtohen papritur nga persona që ndodhen afër jush. Pra nëse keni nevojë për ndihmë ekonomike dhe këtë gjë të tjerët e dinë, mund dikush t'ju vinë në ndihmë dhe të nxjerrë nga situata. Dhe kjo është shumë gjë e mirë për ju. Atëherë, përsa i përket tani demit, shenjës demit, të lindurve nga data 12 deri në 21 i 5, pra ju që përkisni dhjetëdhjetë të tretë të shenjës, pjesa e parë e muajit për ju nuk është dash pozitive pasi pengon veprimet tuaja. Kujdes në marrëdhëniet tuaja, mund t'i zhgënjeni persona rreth jush.